Java e tete kategorisë së parë ofron betejën e radhës për skuadrat që pretendojnë kreun e renditjes, të gjithë sytë tek flamurtari pas atij triumfi spektakolar në kryeqytet ndaj Dinamos, ekipit për të mundur deri në javën e 7, për t'i ardhur në ndihmë blonjatëve mendon edhe kalendari që të paktën në letër ofron një kundërshtar më së të kalueshëm si Oriku, pavarësisht se këta të fundit kanë surprizuar jo pak në këtë sezon, një derbi me detyrim fitore në performacionin e Troisit, ndeshje që merr edhe më tepër rëndësi, duke qenë se takimi i radhës për flamurtarin rezervohet në Korçë përballë Skënderbeut. Për këtë arsye kuqezinjt nuk mund t'i lejojnë vetes hapa fals, aq më tepër kur klasifikimi i ngjeshur nuk fal për të kaluar tek Dinamo. Blut udhtojnë drejt Peshkopisë në një duel force kundër Korabit Vendas, dueli i duhur për të hedhur pas krave hijet e 5 golave të pësuar kundër flamurtarit, një sukses i mundshëm përballë një prej rivalëve direkt, padyshim që do të rikthente entuziazmin dhe besimin tek formacioni i Neville Dedes. Në kraun tjetër tek Korabi rikthehet në pankin trajneri Shpend Kumbarçe, i cili e ka shlyer dënimin e komisionit të disiplinës, ndërkohë rivaliteti i egër shfaqet edhe në fundin e tabelës, aty ku Turbina duket se është dorëzuar ende pa shkrepur armët, vetëm 2 pikë për Sarrikasit, të cilët presin Tërbunin. Në vështirësi edhe Tomori me vetëm 5 pikë të grumbulluara, gjithsesi diferencat minimale bëjnë që një fitore e mundshme të ndryshojë jo pak hierarkitë në renditje. Sezoni në kategorinë e parë po vijon të dhurojë emocione. Flamurtari kryesues ka grumbulluar 14 pikë, ndërsa diferenca me vendin e 5 Tërbunin është vetëm 2 pikë. Kurse në fundin e klasifikimit, Tomori i vendit të 13 gjendet vetëm 4 pikë larg Besës së vendit të 7. Pritet luftë e vërtet në vijim, jo vetëm për ngjitjen, por veçanërisht edhe për rrëzimin nga kategoria. Skema e re e Federatës Shqiptare të Futbollit përcakton që në këtë sezon plot 4 skuadra bien automatikisht, ndërsa dy të tjera luajnë në play-out. Kategoria e parë e gjitha për të mos u humbur. Ndiq një hapasapi emocionet vetëm në Oversport dhe Tibo. Kjo fundjavë vjen me dy takimet: Korabi Dinamo dhe flamurtari Oriku.